dormimos, no te preocupes. Komplikacionet e saj ishin qysh dje, ka kene smur, për asyse kja ki ishte të barket djaut, pa ti fije temperaturën fillim, por mundum me komunikimin e mjekve, dhe mundum që nata ishte shumë me koha kese mram, se u jes kishe mundësi për me zjerë mram, komunikohë me doktorin, dhe bom që ishte mundin dherë një ode si mu përmërsu, po me gjitha te nuk mu përmërsu, edhe mu deshtat një ode marë, po koha është. A shifti ja qatë u bon. Sa e vështirë po bëhet gjendja për t'i dhënë dim banorve po, të botit, me qënë se rruga sot është pakalueshme për mjetet e larta? Po kura është pakalueshme me mjetet e larta, detyrimisht është ma për koha ma është aja që pa bënë këtë vishtërsin. Me varka është edhe ma kesh. Tonë këtë stuhi si bjeta në ardhe në botë. Si është situata brenda në shumë? Brenda situata shumë e kese, për asy se për shifit moti, koha ta diftën koha se qëfar situata është brenda në botë. Kur nuk jena në gjendje me komuniku ma së kërgjohë, veç me lundra, me njëni tjetin. Nuk kena halin dhe shnetësis, problemi punës është që mos kena probleme me shnetin. Si e mërë të smurin ju në bajnë?
Po në Banesë shku me morëm me varkë edhe e xhorëm deri aty ku është mundësia bëu më afro varka ushtrisë. Ju keni patur disa situata gjatë këtyre ditëve, sa të vështira kanë qenë? Mes tyre ka besoj edhe të moshuar. Ka, po që mos me kenë edhe të moshuar. Në këtë lloj situate edhe në këtë lloj taftit ujit kush nuk është i smurë. Fëmijët po na psojnë më tepër se sa të plesh, me thënë drejtën, se për arsye se ata rrinë dalin jashtë, na ndodh kështu problemesh. Shtëpiet janë trajtuara nga uji. Pa shi, shtëpiet janë kanë trathu më po bëhet mërkurën bëhet një muaj, po ti na trathu më tash një muaj, po nuk di të si pa ndodh, inshallah dën Zoti po hap Zoti kohën. Sa vjet uji bën? Në fshat i tash se flasim është 1 metër uji. Fiks kredit fshati është 1 metër uji ka. Por kush ta mund cil vizje vetëm me varkë? Vetëm me varkë se skemi çam, me ka çam marr. Kur nuk mund të vinë makina ushtrisë me çako marrdhën. Përveç të varkës. Edhe në kod kia ku mund bën edhe varka, na të stuhiqi ka kanë mëran për sko varkë si vjen, as ko vetor. Me çamar, me çam unit me miçit smur këtena. Shumë probleme.